Minutazha në vazh demi rezervot aktores e njohor, Bjondinës e bukur që sapo ja këshyrim Instagramin e vrejmë që i ka mungu vëlla televizionit. E kemi fjallën për Rita Cikoqi që së fund me nga kaftu edhe në zyrën e saj, ku po punon si një arkitekte diplomuar dhe shumë e zonja. Qysh nis një ditë e Ritës? A do i rikthehet ajo aktrimit edhe a mendon që vlerësohet të qenurit aktore në ditët e sotme në Kosovë? Këto dhe detaje tjera unë zbulova bëllë ma shumë Rita Folfat. E kojti? E Suarekës. Një aktore cila shumë shpejt arriti të rëmbej zemrat e shikuesve me rolet e saj. 40 minuta me kërë, nësë shumë. Qa po thuj, jo qaq, në gjysë rezervori për ta harqit ka. Është kjo Rita Cikoqi e cila përveç angazhimeve të shumëta është edhe arkitekta. Ne mbajtëm pak pasëruarit dhe ajo na priti në zyrën ku e ushtron këtë profesion. Si nis një ditë e Ritës duke marrë parasysh që bën disa punë brenda ditës. Qona shumë herët se kam qef ashtu mu kun pak ma e hershme edhe me nis ditën edhe me nxon ditën me punu sa më shumë. Zgjohem gjasht, shkojnë fitness park ushtroj, mandej prej 8 deri në ora 5 mbas dite, punoj në kompaninë Insight Architecture. Unë jam e profesion arkitekte për ndryshe. Mbas në orës 5, normalisht rri pak me prind, kam zakonisht takimet që janë me punë të mija private ose me punë të tjera, ndoj reklam, ndoj një reklam me fotografia, diçka, ose ndoj një takim tjetër me shoqëri. Jam duke mësu dhe gjuhën gjermane ashtu, pak edhe që ajo po merr pak si ku. Ajo pohon faktin që muajt e karantinës i ka shfrytzuar për pushim, por pandemia ja prishe disa plana. Muj me thonë që 10 vitet e fundet nuk kom pas në i par pushimi kështë që mundale dhe vesh me pushu me ndajt shpe ose me ndajt me të familjes, me prend, mi a kushtu pak ma shumë ku, po vetëm angazhimet, fakulteti, punët, mandej pjesa anës seriali, aktrime, që kom pas dhe me thonë punë, fillimisht ka qenë pak stresuse, se nuk jam su me ndajt në mbyll, ashtë të paljëviz, pa shpenzu energjin në përpun të ndryshme. Mandej, u normalizova dhe me thonë që kom pushu pak edhe kom prit, kom pas vica e pa ta finalizu me, dhe me thonë diplomën e masterit dhe preqa vetëm me mbrojt. Ashtë partnerele, ashtë. Shumë je frak. Shumë je... Pardon, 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 shaka. E kush nuk e mban mend Bjondinën e bukur të serialit SHPK Noaze, ajo bardha e cila na jepte energji pozitive vetëm si shikues. Për në zoma ajo flatë se si u mundua të përshtatej me këtë karakter. Fillimisht ka qenë pak ndryshe, pak e çuditshme, ashtu se fillojnë shumë në mos të madhe me të njohë njerëzit, me të përshëndet, mu ndalë me bo fotografi me ty, mu sjellë shumë mënyrë, ashtu të ngrohtë, miqësore. Dyqysh ka qenë një farë periudhe shumë e mirë, mu i me thonë, edhe ona tjetër pastaj me punu me një ekip me aktor shumë të mirë, shumë profesionist. Unë me profesion nuk jam aktore, edhe më ka ra, dhe me thonë, me aktor taman profesionist që janë ta sojlo mije me bashkëpunu, me punu, ka qenë një ndër shumë i matë për mu, edhe kemi kriju një farë ekipe shumë të mirë, me me thonë, koha, qajo kohë, qajo periud, ka qenë shumë e mirë për mu. Por a ka pasur oferta që të marë pjesë edhe në seriale tjera vendora? Ka oferta, kom pas oferta, po janë duke shqirtu, më e me thonë se nuk po kam dëshira ashtu me hydikun, ku së më i me dhonë, dhe me thonë punën tamë, taman qarë qësh e meritoj, ose qësh e meritojnë saksisht qaj vend, ose qaj projekt.
por nëse flasim për vlerësimin që i pet aktorve, Rita mendon se një artist ka lënë shumë etapa. Në periudha të ndryshme e më shumë role në lamin e aktrimit dhe arti mund të trashëgohet, sikur ajo që e kishte marrë nga babai, sepse prindi i Ritës është marrur me dramë në të kaluarën. Por ajo a mendon që aktorët marrin pagesën e merituar. Aktorët që paguhen shumë, ka aktorë që nuk paguhen, nuk vlerësohen. Më i me thonë që aktorën përgjësi punojnë shumë dhe dojnë drejtimin, përmendoj profesionin e vetë. Mu që më ka ra me njoft aktorë dhe i tash për i me e bojnë me shpirt, edhe nështë adhe që kësë senë më ka shtirë dhe mu, qatë pjesë që unë e marë pjesë me aktru, ose në qatë projekt që marë pjesë në psilë një lej personajë i mundohën ashtë me dojnë maksimumin. Besoj që në tardhme ka me fillu më kryu nështë akushte pak më të mira dhe pagesa nështë më të mira për aktorët, se është një pjesë e kulturës që ka shumë rëndësit madhe. Normalisht që Rita nuk e kemi lënë rahat deri sa na ka zbulu diçka. Janë në pritje një film, po nuk më i me bëtë diçka ma shumë ashtë të madhe. Do të shofim si do rridhen gjonat. Nëse keni shikuar videoklipin e këngës së fundit të Blaros, keni mundur të shihni Ritën aty. Si ka qenë ky bashkëpunim, e thot vet ajo. Kom punu me një ekip tamam profesional, edhe besoj që çdo është një lloj ashtu filmi i shkurt. Normalisht që kam qef mikqyr, çka ka, çka me analizu pak a shumë, me fol me ta, me bo pak si prova normalisht. Mirë, ky projekt i fundit ka jetë kogja mirë, po edhe jo ashtu më u tepru, me dalë për shembull në shumë lloje, në shumë videoklipe. Por, sa e ka pas të vështirë të përshtatej, sepse tematika e klipit ka qenë ndjeshme. Ka qenë, dhe më thonë, tema një vajzë që gjata, në bas lindi, dhe më thonë, pësën, dhe më thonë, aksident, dhe lindë fëmion dhe mbetet e verbër, dhe ashtu më ka dësht me lujt, dhe më thonë, me aktru si një person i verbër. Ka qenë pak sfiduse për më mund të them, ashtu se nuk është që më ka kom pas në një rol tjetër që kam aktru si e verbër. Aktore po, arkitekte po, imazhi brendave të njohura po, i fotosesioneve po. Po më i Rita ke mendu na herë me sfidu vetën që të nisësh një projekt televiziv. Se po më gucë alin. kam shumë plane, shumë projekte që besoj që kanë më realizu. Besoj që kam e punu për më realizu, po pse jo edhe një emision televiziv, ha? Qa përta mërmenja, am kishku. Të kalojnë pak të kjeta saj private. Rita jeton në Prishtin me prindërit dhe mundohet të gjej sa do pa ko për ta. Por e ka ritmenjen Rita me shoqërin, apo ndon ko më për ta. Zbesoj, nuk ka ndodhë dhe që tash me më thonë dikosh e ke ritmenën e diqka, po se di. Së di tash që shë shojnë ose që shë më shojnë. Unë mendoj që jam e njëta dhe besoj që kam e ndajt e njëta. Por a janë shtuar kërkesat e meshkujve që ti shkruajnë asaj e taftojnë për kafe. Normal, mendoj që çdo femër ashtu. Shkrujmë, diçka të rejnë u kopi kësa janë, nëse përdo me ditë kështë. Jo, ende jo. Rit, për hir të rolit, a kishe mendu që flokt me i botë të zeza? Ka shku me endja ashtë të tesha nëse më kishë rojnë e faruli i mirë, pëse jo. Spodi, nëse diçka që më kishë pështot edhe e kisha doshtë shumë qatë personajës e qatë rojtë që më kishë donë nëse është doshtë me pra, nëse e kisha pranu, besoj që e kisha bo që ka do që është bërë, nëse po menaj, i kisha ndryshu flokët ose kisha po qelë, pëse jo. Por, cilin rol do e refuzon të ajo?
Besoj jo diçka jashtë normale ose që kalon limitet e mia. Ashtu. Pas gjithë kësaj bisede të këndshme, nuk ishte si të mungonte një mesazh i bukur nga Rita Cikoqe. Qyri jetën me sa ma shumë pozitivitet, edhe nëse ndodhe në erësanet këqia, ose gjona që nuk ju shkojnë si pas planëve, si pas mundit, punës juj, është mirë me gjithë gjithmonat pozitive, në më kap ka pozitivja, edhe pak milion ona është gjonat negative. Normalisht familje më së marru kur, se është pjesa më e rëndësishme jetës, po edhe me vlerësu punën shumë, edhe me vlerësu vetën, edhe me dashtë vetën.